Sonte me do të në 13 vetore 2023 Ndodhemi në fshatin Marec Jena këtu në trojet e qazim sanullit Sonte pikresht jena në konakun e miljazim sanullit E ka po një orë trejtën në këtë fshatin e lindis në Kukalin Kukalin të kërë dhe partë të ti Edhe nga ka të bu të tanë dhe për qef Zotë i dhash me reset këtina të tanë i uve Isha Allah e këzën me djeme me nipa, me vlazin lake, me konka E këtu Gjevdet Rama si pas moshës edhe Naim Sali edhe Ahmed Biha Dhe të kënojnë asante për këta burat që që janë Isha Allah në zime gjithë mërë e zëtë Yeah.